Mendoj Alba që problemi propozit në Taninis. Se? Mbaroj dhe fabula. Edhe do më duhet ju pyesërish për cilën opozit fillon problemit. Partinë Demokratike, Berishën, themelimin, grupin që ai ka, ajo është opozita kryesore. Ra fabula e vullës tashmë. Do e kene dhe vullën, dhe tani do nisim të keni përballje reale që ka të bëjë me besueshmërinë dhe me alternativën përballë. Dhe teksa Rama është komod në shumë elemente të tij, opozita ende ka probleme të thella të besueshmërisë, të leadershipit. Më thënë, imaginoni se si do përgjigjen ata përpara antireklamave të PS-s, të tymit të Selis, të mungesës së qëndrimeve të përbashkëta për çështje thelbësore politike, për qëndrimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të drejtësisë e gjithçka tjetër. Dhe duket që problemi në opozitë filloi sërish me afrimin e shtatorit me listën. Nuk ka kohezion. Aty do nisi një sherrë i ri se ku do pozicionohen edhe një herë palët. Pra, rreziqe të reja për ripozicionimet. Pikërisht pra. Pra, edhe një marrëveshje si kjo dhe tregoi xhelozitë brendshme, ha? Po, patjetër. Dhe jo vetëm pjesën që ishin të shqetësuar për doktorin, fatin e doktorit. Edhe rikthimet, pranimet e dashimit. Kishte pjesën që kundështonte sepse thjesht kishte xherozi. Erdhi ky bardhi dhe na këto të dyja këto janë normale. Janë shumë normale në një parti politike, aq më tepër një parti politike në opozitë, e cila nuk ka për të ndarë beneficet. Një parti politike në opozitë e cila ka 2 vite që bën lëkundë shtetit që mund të jenë ministër, zëvendësministër, drejtor, tender, ku diun se çfarë, koncesion apo investim strategjik, por kanë vetëm disa deputetët Partisë Demokratike në strukturat e saj, sërish mu më duket krejt normale. Ju e quani normale, por do të ishte normale në një realitet normal. Për ta përmbyllur se do të kalojmë në një